Televizion i Shenja realizon reportazh për çështjen e detit profesor Xenofon Kristafi dhe lëron se Greqia po keq përdor konventën ndërkombëtare për kufijtë detare. Këshilli i Sigurisë diskutoi sot për implikimet e sigurisë nga rrjeti 5G. Presidenti Stevo Pendarovski tha se si vend antar i NATO-s, Maqedonia e Veriut duhet të ndjekë në mënyrë të qartë udhëzimet e aliatëve. Në 169 shkolla fillore dhe 4 të mesme nga 1 tetori mësimi do zhvillohet me pranim fizike, në shkollat të tjera mësimi do të jetë online. Shteti do të investojë 2.35 milion euro për 84 start-up company, cilat do të marrin mbështetje financiare nga Fondi për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik. Të ndruar shikues, përshëndetje. Profesori universitar Xenofon Kristafi ka folur për shqetësimet që kanë lindur pas pretendimit Greqisë për zgjerimin e kufirit detar të Greqisë deri në 12 milje. Në një reportazh të përgatitur nga televizioni Shenja për çështjen e detit, profesor Kristafi deklaron se Greqia po keq përdor pra konventën ndërkombëtare për kufit detar, e cila lejon zgjerimin e kufive në distanca të largëta, por obligon shtetet që çështjet të zgjidhin me marrëveshje. Greqia, sipas Kristafit, nuk guxon të realizojë paralajmërimin për zgjerimin e kufirit të kokmë vete pa pëlqimin e shtetit shqiptar. Shqetësime dhe reagime serioze nga politika dhe ekspertë shqiptar ndaj deklaratës së kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis për zgjerimin e kufirit detar të Greqisë deri në 12 milje. Në një reportazh të televizionit Shenja të realizuar në Tiranë dhe Bregdetin Jugor të Shqipërisë që u transmetua mbrëm, ekspertët thonë se kjo temë është një çështje kombëtare dhe cënimi i territorit dhe resurseve ekonomike shqiptare. Profesori universitar Xenofon Kristafi akuzon Greqinë se po keqpërdon konventën ndërkombëtare për kufi detar, e cila lejon zgjerimin e kufive në distanca të largëta, por obligon shtetet që çështjet të zgjidhin me marrëveshje nëse kufit e tyre janë shumë afër njëra tjetrës. Në këtë rast, Greqia, sipas Kristafit, nuk guxon të realizojë paralajmërimin për zgjerimin e kufirit kokë në vete pa pëlqimin e shtetit shqiptar. E pra, pikërisht ky akt juridik ndërkombëtar në nenin 3 ka parashikuar të drejtën e çdo shteti që laget nga ujrat e detrave apo oqeaneve, që të shtrijë këto ujra në det deri në distancën e 12 milëve detar. Natyrisht, fjala është për ato raste kur shtetet nuk kanë përballë shtetet të tjerë, ose kur distanca midis këtyre shteteve dhe të tjerëve është e tillë që minimumi më shumë se 2 fishi i 12 milëve, do të thotë më shumë se 24 milë detar. Duke folur për motivet e Greqisë për të zgjeruar kufirin detar në drejtim të territorit shqiptar, ai thotë se një ndër to mund të jenë pasuritë që mendohet se fshihen në thellësinë e vet detit jon. Xenofon Kristafi thot për televizionin Shenja se shumë media të huaja kanë paralajmëruar ekzistimin e pasurive të tilla, ndërsa Italia e ka dëshmuar dhe për çdo ditë prodhon naftë dhe gaz në pjesën e vet të territorit detar. Ka diçka ose duhet ketë ose duhet supozojmë që mund ketë edhe një faktor tjetër, ai që ka të bëjë me pasuritë e rëndësishme minerale që mund të fshihen në fundin e detit jon, që është ende pjesë e Shqipërisë dhe e Greqisë. Ka pas boll njoftime në shtypin e huaj që ky rajon është i pasur me hidrokarbure, me naftë, me gaz e të tjera. Dhe logjika e përdorur është jo vetëm ajo empirike që kërkimet që janë bërë, por edhe një logjik tjetër. Zona naftëmbajtëse shqiptare, Ballqit e Marinës e mëtej, vazhdimin e saj e ka në drejtim të detit. Plus në pjesën veriore të detit jon, Italia ka shpuar dhe ka nxjerr naftë dhe gaz dhe prodhon për ditë sasinë të konsiderueshme naftë dhe gazin ato që quhen puset Rovesti, Aquila e të tjera. Profesori Xenofon Kristafi paralajmëron se Greqia mund të shfrytëzojë të drejtën e vetos për hapjen e bisedimeve me Shqipërisë dhe BE-s për të përfituar në zgjerimin e kufive detar, siç kishte bërë në vitin 2009 me antarësimin e vendit në NATO. Por sidoqoftë, ai thotë se qeveria nuk duhet të pranojë një shantazh të tillë. Me paralajmërimet e kryeministrit grek, ekspertët alarmojnë se Greqia rrezikon të gllabërojë sipërfaqe të mëdha të Bregdetit shqiptar, nga Ksamili deri në Himar.
Këshilli i Sigurisë diskutoi sot për implikimet e sigurisë nga rrjeti 5G. Presidenti Stevo Pendarovski, i cili drejtoi mbledhjen, tha se si vend antar i NATO-s duhet të ndjekin në mënyrë të qartë udhëzimet aladve. E theksoi se gjendja në vend dhe rajon është stabile, mirë po kriza me cilën po përballet jo vetëm vendi, por edhe bota është si pasojë e situatës së krijuar nga pandemia. Siguria politike në vend dhe implikimi i sigurisë nga rrjeti 5G ishin tema që e mblodhën bashkë Këshillin e Sigurisë. Në seancën e parë pasi është formuar qeveria e re dhe pasi vendi është antarësuar në NATO, shefi i shtetit Stevo Bendarovski njoftoi se kanë diskutuar për rrjetin 5G, pasçka kanë sjell konkludim që të obligojnë Ministrinë e Punëve të Jashtme për të përgatitur memorandumin me të cilin do të kërkohet strukturë pronësore për kompanitë. U konkludua që Ministria për Punë të Jashtme të filloj për përgatitje për një memorandum për mirëkuptim të ngjajshëm sipas përmbajtjes, sipas formës së saj, që është nënshkruar nga disa shtete në rrethin ton ose më larg në Evropë, anëtare të aleancës, me të cilën do të theksohen në mënyrë precize obligimet tona në lidhje me pronësinë e strukturës së kompanive, mbështetjen eventuale që ato e kanë, se sa ato janë kompatibile në këtë aspekt, sepse duhet të ndjekim rekomandimet të organizatës ku donim të hynim atë shumë. Gjendja në vend dhe rajon është stabile. Kjo është pika tjetër për të cilën kanë rënë në përfundim në këtë takim të sigurisë. Mirpo kriza me të cilën po përballet jo vetëm vendi, por edhe bota, tha Pendarovski, është si pasojë e situatës së krijuar nga pandemia e COVID-19. Këshilli arriti në përfundim se situata në vend dhe rajon është stabile dhe se nuk ka indikacione se do të mund të rrezikohej integriteti dhe sovraniteti jon territorial. Megjithatë, kriza më e madhe me të cilën po përballemi është pandemia COVID-19. Kuptohet jo vetëm tek ne, por edhe në botë, pra në nivel global. Pandemia ka prekur të gjithë sektorët, shëndetësinë, ekonominë, kuptohet edhe sigurinë. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë në Vilën Vodno të thirrur nga presidenti Stevo Pendarovski, morën pjesë kreu i kuvendit Talat Xhaferi, kryeministri Zoran Zaev, ministri i mbrojtjes, ai për punë të brendshme dhe për punë të jashtme, Radmila Shegerinska, Oliver Spasovski dhe Bujar Osmani. Po ashtu në këtë takim morën pjesë edhe Erold Musliu, drejtori i Agjencisë për Zbulim, Viktor Dimovski, drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare, Zoran Angelovski, drejtori i Agjencisë Operative Teknike dhe Vasko Gjurgjinovski, komandanti i Shtabit të Përgjithshëm të Armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kryeministri Zoran Zaev është takuar sot me ambasadorin e Bashkimit Evropian David Gerr, me cilin ka biseduar kryesisht për negociatat e vendit për antarësim në Bashkimin Evropian. Gjatë takimit u tha se bisedimet do të fillojnë me kapitullin e drejtësisë dhe do të përfundojnë me po ashtu pra me të njëjtin. Ambasadori Gerr vlerësoi përparimin e deritanishëm në reformat e brendshme dhe marrëdhëniet ndërfaqësore, por apeloi që politikanët vendor dhe institucionet të punojnë edhe më tej për arritjen e qëllimit strategjik. Bisedimet për antarësim në BE do të fillojnë me kapitullin e drejtësisë dhe do të përfundojnë me të po ashtu. Kështu ka rikujtuar ambasadori i BE-s David Gir pas takimit të parë zyrtar që realizoi me kryeministrin Zoran Zaev. Ai vlerësoi përparimin e deritanishëm në reformat e brendshme dhe marrëdhëniet ndërfaqësore, por apeloi që politikanët vendor dhe institucionet të punojnë edhe më tej për arritjen e qëllimit strategjik, antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Në vit të fundit, procesi i aderimit në BE është qëllimi kulmor, i cili angazhon të gjitha forcat politike dhe shoqërinë pas tyre. Pikërisht për këtë dëshirojmë që qeveria dhe të gjitha forcat politike dhe të gjitha pjesët e shoqërisë të përfshihen në këtë proces. Nga ana ime, ju bindi kryetar se delegacioni evropian dhe personeli i përkushtuar do të qëndrojë në anën e juaj. Vazhdimisht do t'ju ndihmoj me resurse dhe ekspertiza, e gjitha kjo në emrin e qëllimit të përbashkët që ta shohim Maqedoninë e Veriut si pjesë e BE-s. Shefi i ri delegacionit të BE-s në Shkup është shprehur optimist se Unioni do të vazhdoj të siguroj përkrahje dhe ndihmë për vendin në ballafaqimin me krizën me COVID-19. Kryeministri Zaev është shprehur optimist se diskutimi për kurnizën negociuese në Bruksel do të ketë epilog të suksesshëm në Këshillin për çështjet e përgjithshme më 10 nëntor, pas çka ai tha se do të jetë reale të presim mbajtjet e konferencës së parë ndërqeveritare në 10 orë. Zaev ka thënë se ky është një proces për të cilit nuk ka më kthim mbrapa. Qëllimi ynë është të aktivizojmë pistën e shpejtë të negociatave për kapituj me plotësimin e të rësishëm dhe të pakushtëzuar të agjendës sonë evropiane.
Lidhur me neve, nuk do të lejojmë shkaqe për anulimet e reja. Për ne është i pranueshëm parimi i ri për kthim të procesit nëse ndodh degradim të ambientit demokratik në vendin ton. Por theksoj, obligimi ynë solemn mbetet edhe do të jetë që të mos lejojmë këtë në emër të armërisë së shtetit dhe qytetarëve të ndodhë. Për kreun e qeverisë së vendit, optimizëm mbjellin edhe sinjalet nga partnerët evropian se çështjet bilaterale nuk duhet të jenë pengesë në fazën e negociatave përfundimtare. Ndërkaq, duke folur për raportet me Bullgarinë, ai kujtoi se me këtë vend fqinj tani më jemi partner në NATO dhe shtoi se çështja e fundit do të zgjidhet në frymën e miqësisë dhe përmes dialogut. Në 169 shkolla filore dhe 4 të mesme nga një tetori, mësimi do zhvillohet me pranim fizike, ndërsa në shkollat e tjera mësimi do tjetë në distancë apo online. Do të hapen edhe konviktet për studentët dhe nxënësit e shkollave të mesme, ndërsa 1231 studentëve dhe nxënësve do të paguhet akomodim privat. Në 169 shkolla filore dhe 4 të mesme, nga 1 tetori, mësimi do të zhvillohet me prani fizike, ndërsa në shkollat e tjera, mësimi do të jetë në distancë. Qeveria vendosi që fëmijët me nevoja të posaçme arsimore ta ndjekin mësimin me prezencën fizike, me numër më të vogël fëmijësh në disa ndryshime. Komisioni rekomandon që 169 shkolla të organizojnë mësimin me prezencë fizike, për të cilave 6 shkolla shtetërore për fëmijë me nevoja të posaçme arsimore, një shkollë mesme private me leje për mësim eksperimental në arsimin fillor, 15 shkolla fillore qendrore, 147 shkolla fillore rajonale. Lidhur me shkollat e mesme ishin dorëzuar 66 kërkesa për mësim me prezencë fizike, ku komisioni ka dhënë leje për 4 shkolla, 2 shkolla shtetërore për fëmijë me nevoja të posaçme arsimore, një shkollë të mesme private, një shkollë të mesme komunale, leje të pjesërishme për realizimin e lëndëve profesionale dhe mësimit praktik, kanë marrë 11 shkolla, 5 artistike, 5 shkolla komunale dhe një shkollë shtetërore Akademi Sporti. Qeveria po ashtu vendosi që të hapen konvikët për studentët dhe nxënësit e shkollave të mesme, ndërsa në mënyrë shtesë do të informohen për datën e saktë, por me respektimin e protokollëve të vendosur nga Komisioni për Sëmundje Infektive. Në dhomat me dishtretër do të mund të vendoset vetëm një person, ndërsa në dhomat me mbi dishtretër do të mund të vendosen maksimum 2 persona. 884 student dhe 327 nxënës do të paguhen me një shumë mujore për të mbuluar shpenzimet e akomodimit privat ose transportit, të cilat për shkak të protokolleve nuk do të jenë në gjendje të përdorin akomodimin në konvikt. Në seancën e djeshme të qeverisë me propozim të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, qeveria në kuvend do të dorëzoj propozim ligj për plotësimin e ligjit për standardet e studentëve dhe propozim ligj për plotësimin e ligjit për standardet e nxënësve. Presidenti i shtetit Sefa Pendarovsku u pyet edhe në lidhje me masat restriktive cilat djej paralajmëroi se mund të rikthehen ministri i shëndetësisë Venko Filipçe. Pendarovski tha se sot në takimin e Këshillit të Sigurisë nuk është ftuar ministri i shëndetësisë Venko Filipçe, ndërsa u shpreh se personalisht nuk mund ta paramendoj se mund të kthehet ora policore ose karantina siç ishte para disa muajve dhe se këtë nuk mund ta përballojë ekonomia e as shëndeti mendor i qytetarëve. Sipas tij duhet pasur plan se si të zhmangen këto vendime të dhimbshme për të shtetin. Sa moj staf, voj moment, jo do nështë të gledam. Qëndrimi im është se shumë pak shtete hynë në restriksionit të repta si 3 apo 4 muaj më parë. Nuk mund të paramendoj se mund të kemi 96 orë policore. Nëse vjen duhet pasur strategji tjetër, nga se ekonomit nuk mund të përvalojnë, por nuk mund të përvalohet as në aspektin mendor. Ajo që kemi kaluar, duhet t'i kaloj të kaluarës. Instituti për Shëndet Publik ka publikuar raportin javor për gjendjen me koronavirusin. Sipas raportit vërehet rritje prej 34.9% rasteve pozitive në krahasim me një javë më parë, ndërsa është rritur edhe numri personave që kanë ruar jetë. Janë gjithsej 48 vdekur ose 21 persona më shumë. Në javën që lan pas, Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 951 raste të reja me koronavirus. Kjo shifër paraqet një rritje prej 34.9% për dallim prej një jave më parë. Rastet janë regjistruar në 29 qytete të Maqedonisë së Veriut, ndërsa pjesa më e madhe në Shkup dhe Koçani. Përqindja e rasteve pozitive nga të testuarit është 9.8% ose 1.4% më shumë se javën e kaluar.
Janë regjistruar persona të sëmurë nga të gjitha grup moshat. Më tepër të moshës mbi 60 vjeçare 22.4%. Një numër i madh i të sëmurëve janë të moshës 50-59, 18.5%. Numër më i vogël është regjistruar tek fëmijët 0.9 vjeç, 3.9%. Ka pasur 48 raste të vdekjes, që paraqet rritje prej 21 personave më shumë. Në lidhje me moshën, 32 persona kanë qenë mbi 60 vjet, 8 në moshën 50-59, 4 nga mosha 40-49, 3 të moshës 20-29 dhe një rast prej 30-39. Ministria e Shëndetësisë informon se në 24 orët e fundit janë regjistruar 183 raste, të reja tekse janë bërë 1769 testime. Sipas raportit, më tepër raste janë regjistruar në Shkupe dhe ato 51 në Prilep, 15 në Tetov, 13 në Kumanov, 7 në Trumis, 7 e kështu me radhë. Në 24 orët e fundit, betejën kundër koronavirusit dhe kanë humbur 5 persona. Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 102 pacientë shëruar. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me koronavirus në vendin tonë është 17.029, i të shëruarve 14.186, i të vdekurve 710. Ndërko për momentin, numri rasteve aktive është 2.153. Janë rikthyer sot në punë pas disa muajsh pushim të sëmurët kronik, prindërit e fëmijëve deri në 6 vjeç si dhe lehonat me leje të zgjatur. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në punë kthehen ata që janë në gjendje të punojnë në pajtim me vlerësimin e mjekut specialist. Prej ditës së sotme u kthyen në punë prindërit e fëmijëve deri në moshën 6 vjeçare, persona që shfrytëzojnë lejen e zgjatur të lehonisë dhe disa nga të sëmurët kronik. Qeveria solli këtë vendim 2 javë më parë, pas hapjes së kopshteve dhe qendrave të kujdesit ditor për zhvillimin e fëmijërisë së hershme. Vendimi i qeverisë për t'i kthyer prindërit në vendet e tyre të punës hasi në reagime të disa prej prindërve. Kështu që për këtë arsye prindërit organizuan protesta disa herë. Ata thonë se disa nga fëmijët nuk janë regjistruar në kopshte, sepse nuk ka vende të lira, nuk ka kush të kujdeset për fëmijët dhe nuk kanë mjete financiare të mjaftueshme për të paguar kujdestarinë e tyre. Nga ana tjetër, nga qeveria thonë se është siguruar kujdesi i plot për fëmijët në kopshte, dhe është e palogjikshme dhe e pakuptimt që prindërit të mos shkojnë në punë. Ministrja e Punës dhe Politikës Sociale Jagoda Shapaska ka deklaruar se qeveria mban qëndrimin se prindërit duhet të kthehen në punë. Ajo theksoi se protokollet përcaktojnë qartë kushtet në kopshtet e fëmijëve, sjelljen e punonjësve në kopsht, numrin e fëmijëve për të cilët duhet të kujdesen, duke filluar nga 0 në 2 vjeç, si dhe grupet më të mëdha të fëmijëve. Lidhur me kthimin në punë të sëmurëve kronik, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha se masat vlerësohen dhe analizohen mirë para se të njëjta të zbatohen. Ai shtoi se në punë kthehen ata që janë në gjendje të punojnë në pajtim me vlerësim të mjekut specialist. Një ndër masat e ndërmarra për shkak të koronavirusit ishte edhe pushimi të sëmurëve kronik dhe njërit prej prindërve me fëmijë deri në 10 vjeç. Shteti do të investojë 2.35 milion euro për 84 startup kompani, cilat do të marrin mbështetje financiare nga Fondi për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik. Zëvendës kryeministri Fatmir Bytyçi deklaroi se nëpërmjet kësaj kanë vërtetuar atë që njerëzit tan kanë ide, guxim dhe kreativitet për të arritur suksese, por ju duhet vetëm mbështetje shtetërore. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi dhe drejtori i Fondit për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik Jovan Despotovski prezentuan 84 startup kompanit të cilat do të marrin mbështetje financiare nga Fondi për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik. Në thirrjen publike Startupu Vaj 2, shteti do të investojë 2.35 milion euro në to. Si pjesë e kësaj thirrjeje, në valën e parë janë mbështetur 53 kompani, po për shkak të numrit cilësor të aplikimeve me rekomandim të Komitetit për Miratim të Investimeve, 1 milion euro shtesë u siguruan për të mbështetur edhe 31 kompani të tjera mikro dhe të vogla fillestare. Vëllimi i përgjithshëm i investimeve është mbi 3 milion euro, prej të cilave 77% apo 2.35 milion euro janë fondet të siguruara nga qeveria në bashkëpunim me Bankën Botërore, dhe 23% apo thuaj se
702.000 euro janë fonde që do të sigurohen nga vetë kompanitë. Zëvendës kryeministri Bytyqi tha se nëpërmjet kësaj kanë vërtetuar atë që njerëzit kanë ide, guxim dhe kreativitet për të arritur suksese, por ju duhet vetëm mbështetja shtetërore, dhe se me anë të këtyre projekteve kanë ndikuar në rritjen e ekonomisë vendore. Në portofolin e fondit, vetëm në këto 3 vite së bashku me këto që sot i prezantojmë, janë mbështetur apo do të mbështeten më shumë se 500 kompani, kompani vendore. Në pjesën më të madhe janë mikrokompanitë dhe kompanitë e vogla, që është vërtet e pakrahasueshme me periudhën para 2017, kur ishin të përkrahura vetëm 30 kompani. Këto janë kompani që do të realizojnë projekte të vlefshme në vlerë prej mbi 63 milion euro. Ministri Bekteshi tha se me motivimin e të rinjëve mund të krijojmë një shtet me standarde më të mira ekonomike. Dua të ju përgëzoj për guximin në këtë periudhë për të filluar me realizimin e bizneseve tuaja të cilat sigurisht që do të bëhen të vlefshme jo vetëm në vendin ton, por mes një ideje të tillë me pak përpjekje mund të bëheni kompani të mëdha në nivel global. Jam i bindur që kemi shumë të rinjë që kanë ide, thjesht duhet t'i inkurajojmë. Tu japim një mundësi të mos i pengojmë në përmbushjen e ideve të tyre dhe në atë mënyrë do të krijojmë një ekonomi më të mirë për vendin ton. Drejtori Jovan Despotovski shprehi mirënjohje për të gjithë ata që u inkurajuan dhe në këtë kohë krize kanë investuar në të ardhmen dhe zhvillimin e tyre. Në këto 3 vite së bashku ne kemi rritur investime mbi 73 milion euro, nga të cilat mbi 40% janë investimet tuaja të kompanive vendase. Tani ne mund të flasim me krenari për shumë histori suksesi dhe rezultate nga puna e 3 viteve të fundit. Vetëm në vitin 2019, kompanitë që shfrytëzonin mjete nga fondi paguan në emër të kontributeve dhe tatimit mbi fitimin për 3.5 milion euro, më shumë fonde në buxhet se sa fondi paguar për projektet. Ato janë 3.5 milion euro më shumë për spitalet, shkollat, personelin mësimor dhe personelin mjekësor, për pensionet, sigurimet shoqërore. Për ndryshe, startup kompani të zgjedhura në këtë thirrje do të punojnë në projekte në 15 fusha të ndryshme, duke përfshirë mjekësin, ndërtimin, buqësin dhe teknologjin IT. Shumica e tyre janë kompani mikro, 75, dhe të vogla 9. Me realizimin e këtyre projekteve investuese do të krijohen vende të reja pune të paguara mirë për të rinjët. Don të thot këto kompani që aktualisht punsojnë 280 persona, do të punsojnë edhe 246 persona shtes, me një pag mesatare prej gati 600 euro. Vazhdojmë të me lajmet. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ka bërë të qartë ambasadorëve të Bashkimit Evropian gjatë një konference virtuale online se po pret që procesi i dialogut me Serbinë të përmbyllet me një marrëveshje që çon në njohje reciproke. Ambasadorët i kanë njoftuar edhe për procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke vlerësuar se qeveria pret që ky proces të përmbyllet me marrëveshjen gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht obliguese që përfundon me njohjen reciproke ndërmjet dy vendeve, ka shkruar Hoti në Facebook. Një përpjekje të tillë bëri shobaja në Washington më 3 qershor, por u tërhoq pas rezistencës së Vučićit dhe u hoq nga dokumenti i marrëveshjes së 4 qershorit. Mëtej Vučić ditën e djeshme theksoi se e sheh ende të largët një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë, por Hoti duket se mbetet i palëkundur në synimin e tij dhe të qeverisë, ndërkohë që Bashkimi Evropian deri më tani nuk ka bërë përpjekje konkrete për këtë kërkesë nga pala e Kosovës. Sekretari i Përgjithshëm i Organizatës Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres tha se Kina dhe Shëbaja po ecin në një drejtim të rrezikshëm dhe duhet të bërë gjithçka për çmangur për shkallëzimin e mëtejshëm. Bota jonë nuk mund ta përballojë një të ardhmen në të cilën dy ekonomit më të mëdha ndajnë botën, tha sekretari i Përgjithshëm Guterres në fillim të debatit përgjithshëm të OKB-s në New York. Guterres dërgoi që momenti janë për rrezikun e një lufte të ftohtë midis Shëbaz dhe Kinës. Asambleja përgjithshme e OKB-s me rastin e 75-vjetorit të Kombeve të Bashkuara rezultoi shumë ndryshe nga ajo që ishte planifikuar shumë kohë më parë. Guterres foli personalisht në selin OKB-s për fajsuesit e gjitha 193 vendeve anëtare, përfshirë edhe mbi 150 krerë shtetësh dhe qeverish që u lidhen me video mesazhe të regjistruara para prakisht. Presidenti Shëbaz Donald Trump e përdori video mesazhin e tij për një sulm të ri frontal ndaj Kinës dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Ambasadori kinez pranë OKB-s Zhang Jun i hodhi më njëherë poshtë akuzat si të pabaza.
Arabia Saudite vendosi që nga 4 tetori të nisë gradualisht vizitat për umre, të cilat u ndërprerën para 6 muajve për shkak të koronavirusit, transmeton agjencia Anadolu. Sipas agjencisë, zyrtarët lajmeve të Arabisë Saudite, një burim nga Ministria e Brendshme ka njoftuar se ata që dëshirojnë të bëjnë umre nga brenda vendit do të lejohet 30% e kapacitetit të Mesjidit Haramit, ndërsa nga 18 tetori kapaciteti do të rritet në 75% nga brenda vendit. Burimi më të njoftoi se nga nëntori do të pranohen besimtarët nga brenda dhe jashtë vendit, për umre në kuadër të cilës Mesjidi Harami dhe Mesjidi Nebevi do të hapen për adhurim me kapacitet të plot, duke marrë masa kundër COVID-19. Nga Ministria e Brendshme thanë se nga vendet që nuk kanë rrezik nga koronavirusi, gradualisht do të fillojnë të pranojnë vizitues. Kritiku i Kremlinit Aleksej Navalni ka dalë nga spitali në Berlin, ku ai është trajtuar pasi u sëmurë muajin e kaluar gjatë një fluturimi nga Siberia për në Moskë. Më pas u dërguar në Berlin, derisa ishte ende në koma. Gjendja pacientit është përmirësuar mjaftueshëm, duke mësuar që ai të lirohet nga kujdesi spitalor, tha spitali të mërkurën. Bazuar në përparimin e gjendjes së pacientit, mjekët besojnë se shërimi plot është i mundur. Megjithatë, mbetet shumë herët për të vlerësuar efektet e mundshme afatgjata të helmimit të tij të rënd, thuhet në njoftim. Berlini thotë se testet në Gjermani, Francë dhe Suedi kanë përcaktuar që Navalni ishte helmuar me një agent nervor Novichok dhe Perëndimi ka kërkuar një shpjegim nga Rusia. Kremlini ka mohuar çdo përfshirje në këtë rast dhe ka refuzuar të hapë një hetim deri më tani. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, të ndëruar shikues, faleminderit që na ndoqët dhe ju vazhdoni që ndroni me televizionin Shenja për të takuar sërish në orat 18:55 me lajmet e radhës. Mirëmbrëmje.